folks. Presidenti Joe Biden uzotua se do të vë Rusin para përgjegjësis pas 4 vitesh trajtimit të butë nga paraardhësi Donald Trump. Isha i qartë me presidentin Putin. Nëse Rusia vazhdon të ndërhyjë në demokracinë tonë, do të ndërmarrim masa të tjera. Administrata Biden sanksionoi Rusin për sulmet kibernetike ndaj Shteteve të Bashkuara dhe përpjekjet për ndërhyrje në zgjedhje. Qëndrimi im është ky. Kur të jetë në interes të Shteteve të Bashkuara të bashkëpunoj me Rusin, do ta bëj. Nëse Rusia shkel interesat tona, do të përgjigjemi. Në total, Amerika sanksionoi 32 entitete dhe individ rus, dëboi 10 diplomatë dhe fajsoi zyrtarisht Moskën për sulmin kibernetik ndaj agjensive federale dhe kompanive më të mëdha në vend. Sanksionet zbuluan për herë të parë se një agjent rus i cili kishte siguruar të dhënat të brendshme të sondazheve nga fushata e Trump, ja kishte kaluar shërbimeve të inteligjencës ruse në 2016-ën. Konstantin Kilimnik u ndëshkua për përpjekjet në ndikimin e zgjedhjeve të vitit 2020 në emër të Moskës.